para se të filloj me folë, unë po i përshëndes grupin. Edhe kisha pas shef një dorë dukitje frenetike, të forë një, për Valam Gashin, maestron, në bas, Toni, Visari, Agoni në këtë rast, Gjeni, maestro Rini. Tere, të gjithë ata që në ndjekin këto momente, leti të gjojnë disa fjali të cilat burojnë nga thelësia shpirtit tim. Si kur zdo njëri tjetër në këtë si përfaqë që tokës që përvijqet, thjesht të amarë vetën ka shi jetës, ti të gjojnë i këshilat e prindërve, pastaj të kryoj një shoqëri, ngritët sa më lartë drejt karierës e vetë të definohet se çfarë do të bëjnë në jetë, do të takoj miq, dashamir, do të përpiqet të shkëlqej, pjas dritë fytyrën prindve të vetë, rrethit, mësuesit, e tjerë, nesër fëmijëve. Është rrugtim shumë i gjatë, me shumë sprova, me shumë vështirësi, por, ajo që dua të shkëpus këto momente është që njeriu duhet të ketë besim maksimal në veten e tij. Edhe njëherë përpërsëris, besim maksimal në veten e tij. Për te asaj që dikush përpiqet ta bullizoj, ta injoroj, ta skajoj, e të tjera, duhet me vazhdu drejt punës, drejt suksesit. Definitivisht puna është qelësi i suksesit. Kur them puna, ajo shoqërohet me seriozitet, me përpikshmëri, me thithjet e dijes dhe organizim të punës, përmes metodave të sofistikuara për të arritur në mënyrë eficiente ose vend se me shku 5 dit për me kry një pun, kër je profesionist dhe ke një uri, e kryin për gjysë dite. Ndoshta, është vetëm një element që në kuadrë të këti fjalimi dhe të shkupusja, të pas parasysh se jam pjesë e kësaj shoqërie, dhe për çdo ditë të gjoj e rini të dëshpëruar. Kisha më thonë që mos më dëshpëroni, por që ndroni në Kosovë, lexoni, mësoni, sepse kur futeni në konkurencë me kombe tjera, vetëm një gjë ju bën krenar, dija, njohuritë që keni dhe cilësitë që ju takojnë. Vetëm kjo ju bën krenar, nuk ka lidhje prej nga i. Nëse ke cilësi, nëse ke dije, edukat, kultur, gjithsesi do të dallosh kudo që do të rangohesh. Kështu që për te sfida vështirësive që i ka Kosova, ne duhet pa tjetër të posedojmë dituri. Këtë arrim përmes punës, përmes shkollimit, në asnjë mënyrë nuk duhet më zhgënjë. Fajet nuk e ka kërkosh, me kuptoj që edhe prindërit kanë sfida. Nga më të ndryshmet, financiare, gjithmonë i referohem me informacioneve, është vështirë në Kosovë, është kështu, është ashtu. Unë nuk besoj. Unë e besoj shumë në cilësitë së cilit nga ne, në qofë se ne kemi një seriozitet dhe dim që një ditë do të ndryshoj. Në momentin kur do të ndryshoj situata, ne jemi të gatshëm me kualitete, me njohuri dhe vetëm kështu mund të jemi konkurues. Kështu që fjalia ime bazën e ka tek puna. Duhet punë dhe vetëm punë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Ekolan. Jo, para se të vishë të flasim, me qenë se jetë skena, e ke bendin, atëherë... Bendin që e ka kukë. Një këngë. A, faleminderit shumë, është e vërtet. Ne sonte të bashkëbisedojmë së bashku gjëra gjatë, besoj që kemi çfarë t'i tregojmë publikut, po unë gjithmonë do t'i referohem her pas here, në mënyrën më të mirë të mundshme duke i komplimentu, për shembull Valon Gashi dhe të gjithë shokët tjerë që i kemi këtu, është me të vërtetë shembulli më i miri krejt asaj që fola unë. Valoni vetëm me punë ka arrit që të dallohet edhe kitaristat më famos botënor të fascinohen nga mënyra se si ky interpreton. Një dorë rrugëti për Valonin, edhe për mua është privilegj që sonte Valoni me gitarën e tij do të më shoqërojë në një këngë. Në këngën që e ke përzgjedhur do ta shohim Valonin që kam dëshirë ta shohim.
Ju kisha lut regjin me tekst të veçantë fokusojeni balonin. Se c'è